Nëse një person nga Rrethët ka një vizitë urgjente mjekësore në Tiranë, ku mund të marr leje? Atëherë, kam dëgjuar shumë komente, kam lexuar më saktë, shumë komente lidhur me marrjen e lejes tek i Albania për vizitat mjekësore. Nuk janë marrë leje për urgjencë. Janë marrë leje për vizita mjekësore të cilat janë të përcaktuara nga mjeku i familjes apo nga spitali përkatës. Për shërbime të caktuara shëndetësore. Pra janë vizita që duhen kryer në bazë të takimeve të lëna nga mjekët. Që do thotë se edhe pa ndodhur kjo situatë, e kemi përsëritur pa fund. Urgjencë nuk e përcakton ti, urgjencën e përcakton urgjenca, që do të thotë urgjenca kombëtare. Në çdo rast urgjence vazhdon drejtohet në numrin 127. Dhe është urgjenca kombëtare që vendos nëse ti vërtet je në nevojë për urgjencë, apo ti thjesht ke një dhimbje koke dhe do të shkosh tek spitali me të parë. Kjo ka bërë që spitalet të ishin teje të ngarkuara dhe që shumica e rasteve me dhe me urgjente të mos ishin urgjente dhe të blokonin raste të tjera që ishin urgjente, dhe nga ana tjetër, duke me vendosjen e takimeve online që vendosen nga spitalin, shumë e thjesht, ka i procedur tërë online që bëhet nga spitalin, është për e mundur që të ullet shumë fluksi urgjente kohë më rëpare sa të ndodhë kjo. Pra, urgjenca, kam një urgjencë mjekësore, është 127, direkt, nuk ka lidhje me Albanin. Është 127 dhe është urgjenca kombëtare që ka detyrë të thotë prit, s'ka problem ose erdhë. Nuk e përcakton ti. Se po ti ishte kështu, atëherë e merrni me mend vetë, gjithë shqiptarët do merrni makinën, do thoshin për një spital se kam një urgjencë mjekësore. Dhe na rrof që vëmë rregullat e tjera. Ndërsa leja që deri dje ishte problem me ato e-mailet, me policinë, fluksi e tjere tjere, tani merret fare thjesht, por çdo kush që çarkullon me makinë për të shkuar për një shërbim mjekësor, duhet të ketë me vete dokumentin përkatës që provon se po kryen këtë shërbim mjekësor dhe nuk del rrugës për punë tjera dhe i thot policit unë po shkoj se kam dhimbje koke të madhe dhe po më plas koka.